ditën e hanë, kjo ndodhi të shtunën, në vajtë atë qova kostumin edhe. Ike, kur ike më priste një makinë, hypë makinë, më prunë në Radio Tirana. Ishte bërë radio e re, sa ishte bërë. Dhe marë vesh që aji që ishte për para, ishte drejtori i përgjithshëm. Radio Televizionit Shqiptar ishte i ati Fatos Nanas. E mora vesh të policijë se më ta ku vetë ti më. Kthehet drejtori kyqë, ishte në makinë dhe thot, lere se është me mua, Fatos Nano. Më falë shoku drejtori, thaj. Aty mora vesh që ishte drejtori, që aty në studio.